një vend i rëndësishëm ndërhyri në procesin zgjedhor të Serbisë në mënyrën më brutale, pretendon Aleksandar Vučić, i cili nuk e përmendi me gjitha të hapur se për cilin shtet bëhet fjalë. Presidenti Serb u shpreh se autoritetet shtetërore atje janë duke hartuar një letër të imtësishme për këtë ndërhyrje, e cila sipas tij do të finalizohet deri në fund viti. Pas kësaj, nga sa pohoi Vučić, letra do të dërgohet kudo në mënyrë që të shihet se si arrihet të ndërhyhet në procese të cilat i përkasin një vendi të pavarur sovran. Vučić madje shkoi deri aty sa të pretendonte se zgjedhjet e 17 dhjetorit ishin më të pastrat dhe më të drejta të mbajtura deri tani në Serbi. Koalicioni opozitar Serbia kundër dhunës i ka kërkuar institucioneve europiane të mos i njohin rezultatet e zgjedhjeve parlamentare, krahinore dhe veçanërisht atyre lokale në Serbi, derisa të përfundojnë verifikimet e plota ndërkombëtare për parregullsi gjatë votimeve. Në një letër që ai u ka dërguar nga ana e tij institucioneve kryesore europiane, thuhet se nëse BE-ja nuk e shfrytëzon mundësinë për të mbështetur qytetarët e Serbisë që kërkojnë demokracinë dhe vlerat themelore europiane, atëherë do t'i jap një goditje të rëndë çdo perspektive për një Serbi demokratike, si antare e ardhshme e bllokut. Përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borrell, dhe komisioneri për zgjerimin, Oliver Varhelyi, kanë reaguar duke i bërë thirrje Beogradit të përmirësojë ndjeshëm procesin zgjedhor.